și a rii chimat păr popului șiptar. Ni delegațiuni ceveris de partii să pună și cipris, i ptuar nga ceveria sovitike de comiteti cindrori partii comuniset bashkimi sovitik, niset păr një vizit miksore në bashkimi sovitik. Dursi păr cil sot me dashuri veksit e shtetit dhe të partii sonë. U dhe mbarë shok të dashur. U dhe mbarë dhe pun të frutshme për miqësinë, paqen dhe socializmin. Krimea e ngriti ankorën dhe merë drejtimin e Odesës. Ania qanë valet e bardha dhe po jafrojt gjithnje më shumë brigjeve sovjetike. Dhe ja në mëngjezin e 9 prillit u duk në horizont porti gjeri Odesës. Sirenat e vaporve i urojnë miste ardhjen mysafirve shqiptarë. Qytetë është në festë. Mirë se vini në tokën sovjetike. Qytetarët e Odesës presin të gëzuar për pajtësuesit e Shqipërisë largët. Se vini në tokën sovjetike miqtë të dashur shqiptarë, i uroj delegacionit zvend si pari kryetarit këshillit ministrave të Ukrainës Shoku Greçuka. Në përgjigjen e ti Shoku Memeçeu falenderon qytetarët e Odesës eroike dhe në përmjet tyre mbar popullin sovjetik për pritjen e nxehtë vllazërore që i bej delegacionit tonë. Treni special kalon në përmjet tokës mbi pritset Ukrainës. Ja dhe Kievi, kryeqyteti Republikës Sovjetike të Ukrainës. Në stacionin e Kulludhor gjatë ndalesës së shkurtër të trenit, antarët e delegacionit takohen dhe përshëndeten me udhëheqësit e qeverisë dhe të Partisë Komuniste të Ukrainës. Përsëri në rrugë për në Moskë. Moska, kryeqyteti lavdishëm i Bashkimit të Republikave Socialiste Sovjetike. Në stacionin e Kulludhor Kievski për të pritur delegacionin kanë ardhur udhëheqësit e Bashkimit Sovjetik, përfaqësues të punonjësve të Moskës, përfaqësues të trupit diplomatik e tjerë. Shoku Memeçeu, Enver Hoxha dhe antarët e tjerë të delegacionit përshëndeten me shokët Nikolaj Bulganin, Nikita Krushovin dhe antarët të tjerë të presidiumit Komitetit Qendror të Partisë Komuniste të Bashkimit Sovjetik dhe Qeverisë Sovjetike.
shoku Mehmetsheu, i shoqëruar nga kryetari i Këshillit të Ministrave të Bashkimit Sovjetik Nikolaj Bulgani, kaloi në revistë Rojën e Nderit. I dashur shoku Bulganin, i dashur shoku Krushov, të dashur shok dhe miq, me lejoni që t'ju shprehë falënderimet më të përzemërta për këtë pritje kaq të ngrohtë vëllëzërore që po i bëhet këtu në Moskën e lavdishme delegacionit të qeverisë të partisë sonë dhe të sjell juve e nëpërmjet jush popullit të madh sovjetik përshëndetjet më të zjarta dhe më të sinqerta nga ana e partisë, qeverisë dhe popullit tonë. Platforma gjigante e stacionit Kievski o shëtim nga brëhoritjet për miqësinë e përjetshme shqiptaro-sovjetike. Kremlini. Po atë ditë, delegacionin e qeverisë dhe partisë së punës së Shqipërisë, kryesuar nga shoku Mehmetsheu, e priti kryetari i Këshillit të Ministrave të Bashkimit Sovjetik Nikolaj Bulgani. Pas kësaj, delegacionin e priti presidenti presidiumit Sovjetit Suprem të Bashkimit Sovjetik, Kliment Varashilovi. Selinë e Komitetit Qendror, delegacionin e priti sekretari pari Komitetit Qendror të Partisë Komuniste të Bashkimit Sovjetik, Nikita Krushovi. Më 11 prill në Kremlin filluan bisedimet midis delegacionit të qeverisë dhe të Partisë Komuniste të Bashkimit Sovjetik dhe të delegacionit qeverisë së Republikës Popullore të Shqipërisë dhe të Partisë së Punës së Shqipërisë. Mauzoleumi i Leninit dhe Stalinit, udhëheqësit gjenial të proletariatit ndërkombëtar dhe mësuesit të madh punonjësve të gjithë botës, Vladimir Iliç Lenini. Marksistit, leninistit të madh dhe luftëtarit pamposhtur për çështjen e klasës punëtore dhe socializmit, Josif Vissarionovich Stalini. Një pjesë e delegacionit shqiptar me aeroplanin reaktiv Tu-104 udhëton për në Tashkent. Lartësia 10.000 metra. Komandanti kësaj anije të madhe ajrore u tregon antarëve të delegacionit veçoritë e këtij konstruksioni të mrekullueshëm të teknikës sovjetike. Njeriu këtu e ndjen vehten për bukuri, asnjë tronditje, asnjë shqetësim. Pas 4 orësh në aeroportin e Tashkentit, shokët Mehmetsheu, Rita Marko, Bear Shpylla dhe persona që i shoqërojnë, priten përzëmërsisht nga udhëheqësit e qeverisë dhe Partisë Komuniste të Uzbekistanit. Afron 20 km nga aeroporti në qytet, me dhjetra mijëra banorë të Tashkentit brohoritin për